Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri. Sot, në lëndën e gjuhës shqipe, do të mësojmë njësin mësimore, Guri i Skënderbeut. Kjo njësi mësimore gjendet në librin Gjuha Shqipe 2B në faqe 48 dhe 49. Lexojmë fjalët. Hero kombëtar. Trim. Sy pa trembur, përkrenare, udhëheqës, shpata, luftoi, fitoi, figurë historike. Këto fjalë përshkruajnë dikë. A thua cili është personazhi për këto fjalë? Çka mendoni? Kush është hero kombëtar, sy pa trembur, trim, përkrenare, udhëheqës, shpata, luftoi, fitoi, figurë historike? Çka mund na thoni? Kush mund të jetë ky personazh? Personazhi që ne do të mësojmë sot për të është Skënderbeu. Shikojmë fytyrën e tij, shikojmë trimërinë e tij, shikojmë pamjen. Çka dini ju për gjeshkastrotin Skënderbeun? Keni dëgjuar ndonjëherë? Keni dëgjuar në klasën e parë nga mësuesja, nga prindrit, apo në mjetet e ndryshme televizive? Çfarë dini ju për gjeshkastrotin Skënderbeun? Me gjeshkastriot Skënderbeun, ne të gjithë ndihemi krenar për të, për luftra që i zhvilloi, për luftra që i fitoi, për trimërinë që e tregoi, e të tjerë. Pra të gjithë jemi krenar me të. Po ju a jeni krenar me Skënderbeun? Për figurën e Skënderbeut janë shkruar shumë libra, shumë poezi, shumë këngë, janë bërë piktura, skulptura të ndryshme. Njëra nga këngët që e kanë bërë këngëtarët është edhe ajo për Skënderbeun. A i dëgjojmë vetëm një pjesë të kësaj këngë? Dëgjojmë tani. Ju pëlqeu kënga?
besoj se u pëlqeu të gjithëve kjo këngë. Atëherë tani, duhet të vazhdojmë me një sinë mësimore të cilën e gjejmë në librin Gjuha Shqipe 2B në faqe 48 dhe 49. E kjo një sinë mësimore titullohet Guri i Skënderbeut. Të shohim çfarë ka ndodhur me Skënderbeun, çfarë bëhet fjalë në këtë një sinë mësimore. Një ditë, Skënderbeu porositi mjeshtër me darin t'i farkonte një shpatë të re. Pas një jave, gjesh kastrioti shkojnë në farkën e farkëtarit. Puna e mbar mjeshtër, e përshëndeti Skënderbeu. Mbar paq kryezot, ju përgjigj me dari. Erdha për të marrë shpatën që kam porositur. E keni gati? E pyeti Skënderbeu. Po, shpata pret të Zotin. I keni respektuar porositë mia? Po, kryezot, të gjitha. Kur në jetën time nuk kam farkëtuar ndonjë shpatë kaq të madhe dhe kaq të rëndë, i tha farkëtari. Ju pëlqeu kjo pjesë? Ndalemi këtu. Çfarë bëri Skënderbeu? Ku shkoj aje? A i shkoj pra në farkën e farkëtarit, po pse shkoj atje? A i pra shkoj për të marrë shpatën që kishte porositur, për ta farkuar. Po i kishte gati farkëtari shpatën e ti? Po, po çfarë i tha ai Skënderbeut? I tha që shpata ishte e madhe dhe e rëndë. Vazhdojmë tani pjesën tjetër të këtij teksti. Unë dua ta di se sa e fortë është, tha Skënderbeu. Më e fortë s'ka si bëhet, ja ktheu mjeshtri. Tani do ta provojmë, i tha Skënderbeu. Eja me mua. Skënderbeu doli nga farka me shpatën në dorë. Pas ti doli edhe mjeshtër me dari, si dhe njerëzit që e shoqëronin. Jashtë farkës qenë një shkëmb sa një qere. Skënderbeu hipi në kalë dhe filloj të godiste shkëmbin me shpatë. Pastaj shikoj tehun e saj, mos i që e bërë ndo një dhëmbë. Shpata ishte po aqem pret sa dhe me parë. Skënderbeu i tha me darit, të lumt mjeshtër, shpata s'më duhet stoli, por për të luftuar. Që atë dit, shkëmbi ku provoj shpatën Skënderbeu, i thonë guri i prerë, ose guri i Skënderbeut. Ndalemi dhe analizojmë edhe këtë pjesë. Çfarë bëri Skënderbeu? Skënderbeu deshi ta provon të shpatën se sa e fortë është, apo? Po ku shkoj pastaj Skënderbeu dhe farkëtari? Ata dolen jashtë tek një shkëmb. Po çfarë bëri Skënderbeu me shpatën e tij? Ai filloi ta godiste, të më thanë e goditi shkëmbin me shpatë dhe shikoi mos i që e bërë ndonjë dhëmbë, mos është prishur shpata. Por ajo ishte e mpret, si kur edhe më parë. Po pastaj, prej asaj dite, si quhet guri, që e provoj Skënderbeu shpatën e ti? Quhet guri i prerë, ose guri i Skënderbeut. Këtë tekst e ka shkruar shkrimtari Naum Prifti. Ju pëlqeu ky tekst? E keni dëgjuar edhe ndonjëherë më herët? Apo tani është hera e parë? I lumt, vazhdojmë tani të shohim kuptimin e disa fjalëve që ishin në tekst e që po besoj që ishin fjalë pak më të vështira për të kuptuar nga ju. Shikojmë fjalën farkën.
farkë është punishte e vogël për farkëtimin e metaleve. Do me thënë aty metalet, shpata dhe mjetet tjera farkohen apo regulohen. Po farkëtari? Farkëtari është punëtori që farkëton hekurin për të bërë veglat të ndryshme. Po e kuptoni fjallën mjeshtër? E keni dëgjuar ndo njëherë? Po besoj që e keni dëgjuar. Por edhe njëherë po e sqarojmë. Mjeshtër është usta apo njeri që bën punë me cilësi të lartë. Shikojmë tani edhe fjalë të tjera. Kemi fjalën stoli. Kuptimi kësaj fjale është, në këtë rast, shpata s'më duhet për stoli. Këtu, s'më duhet do me thëmë për bukuri, zbukurim. Për këte kishte fjallën Skënderbeu. Shikojmë tani fotografinë. I thamë edhe më herët që për Skënderbeun janë shkruar shumë libra, shumë poezi, janë kënduar shumë këngë, janë bërë edhe shumë skulptura, piktura të ndryshme. Por, për Skënderbeun është edhe muzeu i Skënderbeut në Kruj, ku në këtë muze ruhen të gjitha mjetët të cilat ai ka përdorë në të kaluarën, ruhen gjitha ato veshjet e Skënderbeut, fotografitë e tij, dokumentet të cilat i kanë nënshkruar. A keni qenë ndonjëherë tek muzeu i Skënderbeut në Kruj? E keni vizituar ndonjëherë? Nëse nuk e keni vizituar, atëherë ju muzeun mund të shikoni në këtë adresë, në këtë link, mund të hyni në internet dhe mund të shikoni të gjitha ato gjëra që janë ruajtur që kanë lidhje me Skënderbeun. Të gjitha ato mjete, dokumente, enë të ndryshme që ka përdorur dhe mund të mësoni edhe më shumë për jetën dhe veprimtarinë e Skënderbeut. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra për këtë orë mësimi. Shpresoj ta keni kuptuar njësinë mësimore nga lënda e gjuhës shqipe. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim.